të bëni një shtesë, një korrigjim, nuk e di se çfarë ngriti ti vogël kësaj, një baki të re, nuk e di ti kia ndihmë. Të korruptuarit nuk luftojnë dot korrupsionin. Te ky komisioni këtë do bëj ky kryetari, Olta Gjashkën e Imarës apo atë ndrecën e uniformave. Këtë do vej kënë komision, si këj ka gjithë hajdut atje. Këj ka njerë më hajdut, se dhe po të shosh atje, atje janë të ajo sama i shumë gjithë parat e gjyëtetarë. Të rrim të parime t'i lëmë me etiketime. Jo, etiketime, fakte, më i kesh, të kalohet edhe kjo kompani etiketime. Unë marë për sipër, ajo është përgjësia ime. Unë marë për sipër, unë flasë me emër dhe ndjek edhe cilën aferë korruptive. Ata gjithë se cili aty kam nga një aferë korruptive në kuris. Gjithë se cili. Me këta do bëhet për drejtësi, kurse përsa i përket reformës drejtësi. Reforma drejtësi ishte për të tuar kë, politikanë, të korruptuar, të kapur. Dhe qëfar është kjo kjo reformë? Një kamzhik për opozitën. Gjyëtisht të vjesh. Ve një merë Sajmir Tahirin 6 muaj, me nëzirë Sajmir Tahirin miliarder. Ku janë deket? Inceneratorët e Rion Veliaj. Ku janë deket? Inceneratorët vazhdojnë paguar. 5D-ja marrin klenë qatër të, zdiqe Veliaj. Edhe gruaja e Veliaj të përfshirë me këto, me inceneratorët duke i bërë këto aktivitetet, ky zdin dhe gjasë më grua. Tani, pse Rama do të ndërhyjë me këtë paketë të re? Sepse Rama shumë e drejtë këtë ja. Rama sot... Që se që si thore ju, pse do të ndërhyjë? Rama sot ka një problem tjetër. Po, Rama sot ka një problem tjetër. Rama sot duhet të thotë që unë jam gati të uajab gjithë juve këta, mi aftonë unë t'jem në regu. Kujtë pra thotë? Mi aftonë të gjithëve, kolegëve të vetë që kam tanë spakun, dhe gjitha leatëve me cilët të kam punuar. Sot a i thotë, unë urdroni, për drejtsin e jabën Veliaj. Po me mund kujdes, se unë bëj këtë komisionin. Por Veliaj, po pa tjetër, unë nga kam thënë, ju e kemi qenë në këtë studio, do vi kjo ditë, sepse rilindja është një anje që po mbytet. Tani kjo anje, ky për të zgjatur pushtetin e vetë, dersa të gjenjë një brinë për të futur, kë njëri do e hedhi peshat. Kush janë peshat e rënda që po e mbyzin më shpejt tani janë? Kush janë peshat? Rion Veliaj. Do t'a heqja. Pa tjetë, do iki dhe aji. Nuk ka shpëtime Rion Veliaj. Ky është qështje e mbyllur Veliaj. Pra ju përtoni që e bën me kast. Nuk e ka seriozisht të komisare posaqëm. Jo, aji e ka atë për shpëtuar kokë më bjenë keqë. Po, falë, ju me ndoni që... Shikoni paga dhe pami atje ishte qesharake. 2 orë, vetëm kë dhe Fidel Castro kanë folur 2 orë e 15 minuta fjalim. Është rast unik në botë. Edi Rama dhe Fidel Castro, 2 orë e 15 minuta. Dhe ati nuk i pipin të zëri, tani juve mendoni, që këta që nuk i pipin zëri për 2 orë e 15 minuta, para këti, mund të vjedhin palejën e këti? Këta që nuk i pipin të zëri, nuk lëviznin nga karrikja. Kurse nuk qunë njeri 2 orë e 15 minuta për një gotë ujë. Këta pinës, këta me ndoni ju, këta me ndoni ju, se mund... Ju që bëni në mbërët që ju mbërët e Berisha? Ndje keshme, ne bëjmë diskutime, ja ju përshomë nuk e dini fare që gjithë partia sociale...